Amy Winehouse është ende në zemrën time. Ne duhet i largojmë fëmijët nga droga. Kështu e ka nisur rëfimin e tij për The Sun, Mitch Winehouse, babai këngëtares së njohur Amy Winehouse, e cila ndroi jetë më 27 korik të këtij viti. Vdekja tragjike e Amy e ka tronditur shpirtërisht Mitchin, i cili ka thënë se nga ana e tij do të mundohet me gjithë shpirt të ndihmojë të varurit nga droga, të dalin nga errësira që ata e ka kapluar. Fëmijët tonë kanë nevojë për ndihmë, ka thënë Mitch gjatë një tubimi, ndërsa ka themeluar edhe një fondacion për të ndihmuar fëmijët dhe të rinj për t'u larguar nga përdorimi i drogës. Ai ka thënë se është duke kaluar momente të vështira dhe shpirti i tij është i thyer nga vdekja tragjike e vajzës Amy Winehouse. Nga forumi Asago tek pasarela e New York Fashion Week, rockstarja Avril Lavigne ka ndërprer për një ditë turin e saj europian dhe ka fluturuar tek Big Apple për të prezantuar koleksionin e ri pranverë-verë të linjës së saj, Abby Down. Linja emri së cilës është frymësuar nga Novka që është vënë që fëmijë, është prej e lukut transgresiv dhe gjysmë shkollor që karakterizon këngëtaren e re kanadeze. Paul McCartney do të martohet së shpejti me Nancy Shevel. Kjo do të jetë martesa e tretë e ish-pjesëtarit të grupit Beatles. Këngëtari ka 4 vite i lidhur me amerikanen dhe çifti ka udhëtuar në Britaninë e Madhe për të marrë me organizimin e ceremonisë. Duket se do të jetë një ceremoni e vogël në shtëpinë e 69 vjeçarit. Paul dhe Nancy do të martohen së shpejti, janë shumë të lumtur për këtë dhe familjarët e tyre tashmë po presin ftesat, u shpreh një burim për mediat britanike. Më 22 shtator do të shfaqet në kanalin amerikan CBS një prodhim i serialit të viteve 70, Charlie's Angels. Ngjarjet në këtë prodhim të ri do të zhvillohen në Miami dhe protagonist do të jenë tre detektive private që punojnë për një bamirës misterios. Tre ëngjëj do të interpretohen nga aktorët Annie Ilunzef, Maika Kelly, Rachel Taylor, ndërsa shefi tyre Bosley, që në serialin e Arrow Spelling ishte një personazh paksa komik, do të luhet nga Raymond Rodriguez, që këtë herë do të jetë një Latin lover. Tre vajza të cilat për të poshtur armiqtë e tyre do të përdorin arte marciale, armë zjarri dhe eksploziv, vinë në agjencinë timore pas një të kaluare shumë të vështirë.